Rikthehemi sërish në studio të dashur miq dhe siç ju premtova që në nisje të emisionit edhe kjo e hënë do t'ju gjente me të ftuar interesant. Për të mos ta zgjatur, le të themi që i ftuari ditës së sotme do të na sjellë disa ritme të bukura nga bota e artit. Le ta themi kështu, mbisë shumë faleminderit që jemi ne. Për të prezantuar me publikun ti je një producent shumë i suksesshëm, do thoja, momentalisht po punon për një film horror, kështu që kush e ka frikë mos largohet nga ekrani se nuk do japim pamje shumë të rëndë. Jo, si vëndihet në net? Ndjem shumë mirë, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Jesh shumë të sjellshëm. Për pjesën e produksionit, domethënë është një diçka që është njërisi në Shqipëri, që s'është bërë asnjëherë. Edhe e kanë futur domethënë zhanrin pikërisht për këtë pjesë, që të edhe njerëzit të shikojnë domethënë diçka të re në ekran. Do të thotë diçka që s'e kanë parë më përpara. Mirë, përpara se të flasim për filmin më në konkret, Lugina e djalit siç titullohet, është momenti që un paktën ta nisim bisedën më mirë edhe me të shkuarën tënde, që me nisjen e pasionit tënd për të marrë me botën e filmit. Si ka lindur kjo ide? Atëherë unë kam pas pasion që i vogël që të merja pjesë në një film, duke parë filmat e mëparshëm të aktorëve të famshëm botror, që janë Van Damme tjerë tjerë. Edhe mendova që edhe unë të futesha në një pjesë të aktrimit. Edhe kam marrë pjesë në një film dytësor, në rol dytësor, jo rol kryesor. Pasioni jot mbeti thjesht në idenë e pasionit apo ti edhe studiove diçka jo, në kjo është thjesht pasion. Kjo është gjithë pasion. Ti ke studiuar diçka tjetër dhe studiuar diçka tjetër me ekonomi menaxhim biznesi, e marrua shkollën. Mirë, pas kanë ndihmuar si duket, ë, duke e kthyer në biznes, në produksion, duket që ke ditur ti ndërlidhesh të dyja gjërat mira. Do zgjidhje dot mes të dyjave? Apo thaj tashmë e kam zgjedhur. Kam zgjedhur rrugën e artit, kështu që këtë pjesën tjetër ja le kohës. Mbetet për të parë. Ku në Shqipëri edhe po të bësh 2-3 fakultete, prapë të punosh punë tjetër. Është e vështirë arti në Shqipëri? Mundësitë ndoshta që vendi nuk ofron, por edhe duke ditur konkurrencën? Është shumë e vështirë ta të pjesën e aktrimit, plus edhe mundësive që t'jep shteti, zero. Nuk e keni mbështetjen e duhur. Jo. Mendon se po ndoshta po të ishte në një vend tjetër që nuk është Shqipëria, ndoshta do të ishte më thjesht. Do të ishte më thjesht, do kisha ecur më shumë, më shumë. E ke menduar të largohesh ndonjëherë në Turqi? E kam vendosur ca pika që do shkoj kismet, domethënë mbas të marrë filmin, edhe do të shkoj të krijoj ca lidhje atje për të bërë domethënë pjesë e casting të kinematografisë turke. Domethënë do të çojmë në serialet turke që transmetojmë ne këtu në Vision Plus, janë shumë interesante. Ndoshta një ditë të transmetojmë edhe aty dhe pse jo. Në fund të fundit para kaluar një herë tek planet e tua për të ardhmen, le të flasim për filmin momental që ti po punon tani, që është Lugina e djalit. Një film horror, si ka nisur ideja, na trego pak për këtë. Atë duke parë shumë filma horror, domethënë i bazuar në Hollywood. Ideja është e imja komplet, domethënë. Edhe një natë thjesht nuk është se kisha menduar të bëja një film, por një natë duke menduar shumë frymëzim, filloi duke shkruar. Edhe duke finalizuar atë idenë time, mora një shokun tim në telefon, që është aktor dhe ai në film, edhe i thash kur kam këtë ide. Ok, tha e diskutojmë, të nesër më mblodhëm 2-3 veta, mora dhe regjisorin Edi Gjeranin që është regjisori i filmit, edhe ai e shtjelloi më shumë historinë, edhe doli diçka shumë e bukur, histori që është e vërtet pak trilluese, domethënë që mos më thonë që është e vërtet në thojza edhe pastaj të dal dështim, por që është pak trilluese që e kemi bërë ne domethënë si produksion. Me pak fantazi siç ka dhe zhanri. Po, është një histori shumë e bukur. Domethënë e vitit. Po na flasësh pak për historinë që të bëjmë çik kurioz dhe bim pastaj. Domethënë sigurisht që mos ta mos mbulojmë të gjithë idenë patjetër. Atëherë, bëhet fjalë në vitet 40, domethënë. Pas kemi një rikthim të bukur në kohë. Dhe në një fshat, domethënë të largët, periferi, jetonte një çift, domethënë burrë e grua dhe edhe dy fëmijë të vegjël. Kjo gruaja ishte shumë e bukur në atë kohë. Edhe do të thotë që bonin punë dhe e fshatit që në ara jetesën e tyre të përditshme. Kjo gjem një gurë në tokë, gurë të shtritshëm nga ato dhe kjo parasysh blu. Magjik. Magjik që kemi parë nëpër filma. Edhe gjen atë dhe vendosni qafë. Ndërkohë ai guri kishte dhunti fuqi, edhe fuqit për të bërë mirë, fuqi edhe për të bërë keq. Por kjo nuk e dinte që bënte keq, vetëm bënte mirë në fshat. Një moment duke mushur ujë, domethënë kjo femra vin tre çunatri
me thika në duar, sepse kjo ishte shumë e bukur dhe kishin zili gjithë fshati. Edhe donin që... Ta vrisnin. Jo ta vrisnin. Paga shumë thojza të shkëmbejnë diçka me të që mos ta themi më shumë. Edhe kjo, domethënë, nga frika, kap gurin edhe shndërrohet në, domethënë, i vret, domethënë, shndërrohet në diçka tjetër, edhe i vret dyng prej tyre, njëri shpëton. Edhe ky, domethënë, personi i tretë ikën, domethënë, nga vendngjarja dhe shkon lajmëron fshatin. Që është kjo? Kjo është shtrik, domethënë, nga mirësi që kishte bërë, domethënë, fshat. Kjo u tregua e keqe dhe vrau dy drejtim. Por që asë njëri nuk e dinte përse, për çfarë për shkaku. Edhe kjo zgjodh edhe shikon vetë që kishte vrarë dy veta që nuk e dinte. Nuk e kuptonte, nuk ishte e vetëdijshme gjatë këtij momenti. Edhe fshati që i mblidhet, edhe bën planin për ta vrarë, për ta zhdukur sepse mendoi që është një shtrikë dhe do bëjë keq në fshat. Edhe kjo e kupton. Vini edhe merr dy çuna të vegjël, edhe për të larguar në pyll që të shpëtoj. Por në momentin që e largohet, fshatarët janë shumë afër. Edhe kjo merr barsën e vet dhe e vendos djalit maf. Ai thot ikni ju, domethënë. Domethënë pas ka kuptuar diçka për barsën përderisa e ka kaluar fëmijët. Fëmijëve. Edhe ikin fshatarët, domethënë ikin djemt e vegjël, edhe kjo kthehet për të që të udalë përpara fshatarëve që mund të shpëtonte të paktën fëmijët. Ata e masakrojnë. Ndërkohë shikojnë të dy fëmijët që janë larguar. Që janë larguar. Edhe shikojmë mamin e vet duke u vrarë, edhe i ikin me vrapë. Ndërkohë duke ecur, një vllai i madh thyen në këmbën, në mandrit këmbën dhe rrezohet. Edhe i thot vllait vogël, ikti shpëto të paktën. Ndërkohë ai kishte varsën. Varsën ja lë. Ja kalon voglit. Edhe nisën voglit që duket në pyll. Në momentin që është duket në pyll, ikën fshehet djali i madh, një nga fshatarët e gjen, por nuk e tregon të tjerëve. Edhe rrit. Kurse ky djali i vogël, duke përshtatur me botën e egër të pyllit, fillon bot egësir, që do thot kanibal, han çdo gjë, duke i dhënë fuqi varësia. Ndërkohë. Duke i dhënë fuqi edhe varësia. Çfarë ndodh me fatin e dy djemve? Do ta lëm. Atëre që ti bëj pak a shumë shkurt. Po. Në zbulohet pastaj pjesa që në pyll ekzistonte një person që është që han kafsh, anë çdo gjë. Ky mbas shumë vitesh rritet edhe vjen në fshat edhe rrëmben fëmijët e vegjël të familjeve. Edhe i bën ushtarët e tij. Mbas sa kohësh duke u rritur, duke u fuqizuar, duke u shndërruar një bisht të vërtet, sulmonte fshatin për hatu hakmar ndaj vrasjes së mamës. Edhe fillon vret çdo këmbë që i del përpara, përveç një personi që është babai. Jo. Është një person që është vllai vet i madhi. Vllai vetë i madh e dinte që është i vdekur, se të normal një fëmijë i vogël të shkojë në pyll. Po, ka menduar se nuk ka arritur në pijetoj. Po, edhe ai nuk e dinte se si varësia jep fuqi. Mirë, mendoj që nuk kemi një happy ending. Domethënë kjo, jo. Nuk kemi një happy ending. Domethënë kjo është një pjesë e parë. Domethënë kjo është hyrje. Hyrja e filmit, pastaj zhvillimi bëhet domethënë në disa të rinj që janë bënë pjesë domethënë e aktorëve. Disa të rinj që janë ikin për camping jashtë Tiranës. Dhe lidhet ngjarja njëkohësisht. Dhe lidhet ngjarja njëkohësisht me ngjarjen që ndodhi kryesore. Domethënë pas shumë vitesh. Në hyrje të filmit. Ndërkohë që mbas disa kohësh, një çift tjetër vjen me një vajzë të vogël për të bërë camping siç shkojnë në fund javë çdo familje. Dhe fati i tyre nuk besoj se dihet më apo jo. Fati i tyre pastaj nuk e di, po e zbulojmë. Nuk po e zbulojmë sepse okay. Mos t'japim shumë detaje që dhe publiku të ketë kurështje për ta ndjekur. Një kast aktorë shumë i madh, kam përshtypjen ka qenë për ty e vështirë që ti koordinosh me njëri tjetrin, janë ata aktor profesionistë, i kemi parë më herët apo janë emra të rinj? Janë kryesisht janë emra të rinj. Domethënë, u kam dhënë mundësinë që të shprehin talentin e tyre edhe pasionin që kanë për filmin. Janë dhe disa aktorë domethënë mirë fillt që janë profesionistë, që janë nëpër emision, domethënë sidomos këtu në El Pazar që është në Vision Plus, që pas kemi aktorët tanë atë. Po, Gjest Leshi kryesisht, që e kam shumë mik. Edhe një vajzë tjetër, Jenny.
po ashtu edhe ajo në Alpazar. Po ashtu edhe ajo në Alpazar. Prandaj do të qenë ka shumë sukses shumë filmi. Jo, po të shaka, vetëm të them ke një ndërthurje, edhe mua më vjen shumë mirë që më vjen shumë mirë që ke futur aty edhe talente të rinj që dhe ata të kenë mundësinë për të bërë pjesë e botës së artit, si një njerëz që të paktën e di se sa e vështirë është në Shqipëri të futesh këtij tregu. Ti tregu shumë e vështirë të futesh nga ana ekonomike rreth parë dhe nga ana e talentit rreth dytë. Sa keni dalë për nga ana ekonomike, keni nisur me atë tendencën për sponsor apo atëre të flasim drejt, domethënë unë po e sfinancoj vetë. Vetëm? Në nësë filmin. Mirë, pret ndoshta që fitimet të vinë në momentin që do dalë në kinema. Unë nuk e po e bëj për fitim, unë po e bëj për pjesë për pasion, domethënë për diçka që njerëzit nuk e kanë pa akoma, diçka të tillë, horror. Se është 100% horror. Domethënë është shumë i fikshëm në pjesë të aksionit që do ketë. Ka dramë, ka komedi, ka aventur, domethënë pak çdo zhanër i kam prekur pak nga pak që t'i fut domethënë me një pjesë. Ka qenë e vështirë realizimi skenave horror, të paktën mua personalisht më duket ndoshta jo e lehtë për t'i realizuar për nga ana teknike. Pjesën e aksionit do vazhdoj të në fund muaj. Domethënë jemi akoma në xhirime. Në xhirime, po. Edhe tani pritet që të vazhdoj komplet pjesa e aksionit. Është vërtet. Është shumë e vështirë të realizuar me sidomos me aktorë të rinj, domethënë sepse nuk e kanë përjetuar kurrë një gjë të tillë. Po që dihet diçka shumë e bukur, por shumë e vështirë që do ndambaj shumë gjatë. Shumë gjatë. Ne bëjmë, domethënë, 12 orë xhirime në ditë. Shumë e lehtë. Leta. Po, imagjino me skena më të vështira që është kulmi i filmit. E ke menduar ndonjëherë se kur do finalizohet dhe kur do ta shohim në kinema apo është ende për të folur herët? Në kinema unë mendoj që 99% do dalë në tetor. Në tetor të këtij viti. Okej, okay, shumë e përshtatshme ideja. Mendoj atëherë do të kemi mbaruar të gjitha xhirimet dhe ne në tetor do të kemi mundësi për ta gjetur. Domethënë mund të mbyllim xhirimet në fund të prillit. Ne kemi bërë gjysmën e filmit. Në fund të prillit ne e mbyllim dhe pastaj bëjmë montazhin. Fillon pjesa e montimit, postproduksionit. Si mendon, do të ketë audiencë, mendon që do ta presin mirë, duke parë që ndoshta në Shqipëri nuk është shumë e parë më përpara ja, dhe mund t'u vi seriozisht. Më shumë e shikojnë domethënë mosha e vogël. Horrorin, domethënë nuk është se e shohin familjar, se familjar shohin komedi diçka që nuk e vret syrin, nuk ka nank the këto. Por që besoj do shikohet sepse është diçka e re në Shqipëri, edhe janë kurioz njerëzit për ta parë. Edhe besoj do vinë ta shikojnë pak në një herë. Të paktën një herë. Edhe pse do të jetë përgjatë në transmetim nëpërmjet kinemave, po. Unë të uroj shumë suksese. Pas transmetimit të Lugina e Djalit, ne do të ftojmë sërish edhe të na flasësh për serialin. Do na ja përsërisë ekskluzivitetin. Shumë faleminderit që ishe me ne. Uroj të jesh kënaqur sa do pak. Patjetër, gjithashtu. Miqtë Next, faleminderit që dhe ju që keni qëndruar përgjatë këtyre minutazhi në ekran dhe sigurisht që do të rikthehemi sërish pas pak në Vision Plus, mos u largoni.